Në planin javor të dietës keto e hëna nis me mëngjesin e vezëve të rrahura dhe avokado. Në drek sallat me biftek, domate qershi, qep dhe kastravec. Ndërsa në dark tav me pul, pesto dhe ulli. E Marta në mëngjes rezervon role djathi qider ose provolone. Në drek omlet kapreze. Në dark paj me mish. Të mërkurën mund të konsumoni keto fritata me spinaq. Në drek sup keto pa nudel por me pul. Dhe në dark keto karbonara me kunguj të prerë si spageti. Të enjten mëngjesin niseni me qumësht, më pas me sallat me avokado, bacon dhe djathëdhije. Dhe në dark mund t'i rezervoni vetes një keto pizza. Mëngjesi të premtes nis me omlet me kërpudha. Vazhdon me salmon me spinaq dhe tortilla me mish të grirë. Të shtunën mund të konsumoni për mëngjes një omlet të pjekur me bacon, keto quesadilla dhe lakër e skuqur me biftek. Të dielën mëngjesi nis me pancakes me boronica, në drek pjata italiane mozzarella prosciutto crudo dhe në dark mish deri me bishtaja. Ky është plani javor, ndërkohë që ne do t'ju sugjerojmë një recetë quesadilla. Për sonde do përgatisim quesadilla me pet tortilla. Për këtë recetë do na duhen 2 pet, pico de gallo, djath cheddar, salsa guacamole, salsë kosi dhe salsa pikante meksikane. Mushim petët me djath. Shtojmë pikot e gajon. Dhe vendosim petët e zgara. Atëherë, zgara duhet jetë temperaturë mesatare, jo shumë e lartë dhe jo shumë e ullët. Momenti që kemi shumë të lartë, petët na digjen dhe djathi nuk arrin të shkrijë, lotësisht. Kur është temperatura e ullët, petët na qullosen dhe nuk mund t'i presim më vonë. Derisa byrekët jenë gati, neve përgatisim pjatën. Vazhdojmë me salcat. Nuk e di a kam gjurat në rregull, po kjo simbolizon dhe flamurin meksikani, po si është, dhe byrek meksikan. I palosim quesadillat. Dhe i lëmë të thekin edhe pak. Zbukurojmë pjatën me erëzat magjike. Heqim byrekun nga zgara. E presim në 3 këndsha. Dhe shërbim. Pjatën e kemi gati. Ju bëft mirë. Atëherë, një tjetër recetë me petë tortilla. Do bëjmë një flautas dhe për këtë do na duhen 2 fileto pule, pak pico de gallo, 2 petë tortilla, një racion djathi bardhë dhe një domate. Vendosim pulën ke zgara. Ne pulën e kemi marinuar gati 24 orë para, kështu që do jetë e butë dhe e shishtë. Që pullat të na bëhet më shpejt, vendosim një tip të nxere e tasi metalik sipër dhe kryojmë atë efektin furr. Dhe një pjekje dhe nga poshtë dhe nga sipër. Gjatë kohës që pulla piqet, ne dhe përgatisim domatet. Presim dhe djathën.
Them pulën. Vendosim përsëri tasin metalik. Presim domatet në mes. E vendosim anash. Ndërkohë ngrohim dy petët e tortillave. Nuk duhet i thjeshtë, thekin thjesht do i ngrohim. Ai që ato të vjen elastike. Atëherë, marim pulën. Presim pulën në rriba të hollë. Atëherë, vendosim pulën në pjatë. Edhe e lëm, vendosim anash. Marim petët dhe ndërtojmë flautasin. Vendosim djathin si për pulës. Dhe domatet. Të tullojmë petët. I pjekim flautasit ke zgara. Vendosim sallatën ke pjata. Edhe ndërko, i këthejmë edhe një flautasit. Atëherë jemi gati për servirjen. I marim flautasit, i vendosim dhe pjata. Në fund dekorojmë pjatën me pikot e gajën. Përfundojmë me salsë magjike. Atëherë, flautasin e kemi gati. Ju bësë njërë.